prezentuam përgatitjet e qendrës për edicionin e CVM të Eurosongut, në kuadrë të cilës patë mundësi të ndiqni edhe këngën fituese të vitit kaluar nga Ukraina. Ndërkaq në ditët në VM do t'ju sjellim me siguri edhe këngët e cilat do t'jem prezente si vjet në kuadrë të këti edicioni e cilë do të mbat në Ukrainë. Dërisa ne do të vazhdojmë tutje me mysafiret që kam tëftuar në studio. Ju përmenda edhe në fillim të këti emisioni se do të flasim për aktivitetet e qendrës për komunitet Termokis, rreth aktiviteteve që ata janë duke realizuar, planet që i kanë më tutje edhe qëllimi dhe synimi i tërë kësaj që tashmë është aktiv. Me mua në studio është Njomza Dragusha dhe Aida Sopi. Mirë mëngjesit dhe mirë se erdhët në studio tonë. Faleminderit për ftesën. Atëherë, me siguri se publiku tonë, trive në qofë se janë zhu disa nga ta, e ju që s'keni zhu akoma, me siguri se keni me pas mundësime marë lojme nga që kjo bisedë transmitohet drejt për drejtë dhe në faqen tonë në Facebook, programin për mëngjesit për ditën barë që mundeni me shiku kurdo që t'ju i pët mundësia, që t'na flisni pak për këtë qender. Qka realizohet të kuadrë kësoj, cilat në aktivitetet që juve ju për cilin? Ok, Termokisi është pra një komuniteti njerëzve, i cili është kriju dhe udhëheqës prej një komuniteti. Pra, komuniteti është pjesë e disa vullnetarve, cilët kontribuojnë për me u zhvillu kë objekt, ose për ndryshme komuniteti. Për cilat zhvillime mund flasim konkretisht? Cili është roli komunitetit? Qka ta japin për këtë qendër? Termokisi është një qendër shoqërore që tha Aida o thejqen prej komunitetit, ka qenë nëse shumica e njohen shkaku i hapsirës, ku është hapsira mbrapa Termokosit, që ka qenë i hapsirës brazëm për 20 vite, edhe aja hapsirës ka qenë kur në funksion, është një hapsirë industriale. Verën e kalume, na e kemi revitalizu vendin, e kemi shtim funksion, dhe tash që na të bo aktivitete. Kërë foljëm se kush është komuniteti, jënë gjitha ata personat cëllë të jënë të gatshëm me ndërmarë diqka, edhe shumë shpesh neve nga bëtë kështë kuptimi me qender kulturore. Na bojnë aktivitete kulturore që janë ekspozita të artit ose krejt lojët e aktivitete, po nuk jena të limitum deri që atë, jena mujna me thonë... Nuk jeni të kufizum vetëm për artë, të me thonë ka edhe të tjera aktivitete? Jena dhe sport, jena teknologi, jena shkencë, të me thonë gjithë qka e cëla mënet me hi, që me thonë përdorim, po mënet edhe me hi në konsumim të atyneve që vinë edhe bojnë pjesësaj, mënet më zbatu. A kështë mujtë me përmenë do njërin nga aktivistet e komunitetit që ka sjellë diçka rësi për venin tonë? Qka prej krytë këtu fushave që i përmendë, qoftë në shkendë? Vetë Termokisi është rësi, është një sen që s'ka ndodhë asë njëherë në Balkan, është qendra parë që u theqet prej komunitetit në Balkan, në Kroaci është një tjetër, ka normal në Greqi, po për tjirave vendeve nuk ka një filozofisi e junja për momentin. Mandej për aktivitetet tjera, nështa mnyra qësh na i bojnë aktivitetet është me e veçan se tjera. Për shembol, nëse një përsen, se fokusi jonë është zhvillimi talenteve të reja. Nëse një përsen vjen pëzo Aida, që është sëtë këto, Aida ka arë me një ideje dhe ka thonë, okej, unë e përdu dilën Termokis me bu qitë event, edhe na tjërë që jena 60 antarë që u theqëm hapsiren, dhëtë mu qumin i mu Aidës me realizu idejën e vetë. Dhe që kjo është qëllimi, që burimet, resources që i kena, mu kanalizu të një përsën, që qaj përsën me mujtë me mbri për para. Dhe ideja jo, mëpse jena qujtë qender shoqërore, u thejqë nga komuniteti, është për arsye që të mirat që i kena na mu do në mënyrë të barabartë. Edhe me mujtë që se cëllit përsen që është pjesë e saj me ditë që se cëllit këmi taku njëjtë. Aida, kënë shkuti me ide në Termokis? Qëka ka qenë ide jote? Jem shkun mblidhje të Termokisit, ku mbohet prej krejt vullnetarve, edhe ideja jeme ka qenë me majtë të dile, evente për ditë për qefë, kështu me pas fan day, që ka qenë pra me majtë lojat ndryshme, me bu muzik me instrumente ndryshme, pra thjesht me qenë një dile për qefë.
edhe aty në mbledhje e kom mjap idin dhe krit ma kanë aprovu dhe më kanë përkra, për më kanë shty mani që me e boqë atë event dhe kanë do, thash dhe dile, më anë këtë event e prej 12 vedirin 4, e është e 5-tja e dile me rënë që në e mojmë këtë event. Okej, okay, po shkon mirë. Po shumë mirë shkon. Janë shumë të interesum. Po vinë edhe po, antartë, edhe personat cilët nuk janë të inkuadruar po, në... Po, edhe me qatrasë dhe i njoftojmë personat e rrisë me qka është tërmëkise. Okej, okay, a kanalizohen në njërë drejt krejtë të aktivitete, të me thona, është një ide shumë e mirë për të rritë e Kosovës që mundën me kalu fundjavën, në rastin po, konkret për projektin tonë, mundën me kalu pjesë ditës në gjatë ditëve të javës me projekte tjera e kështu me radhë? Po, jena ndomë, na jena të ndomë në klube, përveç komunitetit që është si tansi që është po ashtu vendimarës për se cilën proces, energjia kanalizohet në klube, që për shumë Aida i tavem klubit djelës, kemi klubin e librit, klubin e shkrimit, klubin e filmit, klubin e poezis, fotografis, që ata persona që kanë arë me ideja, i kanë fokusu 5-6 persona, 10 persona dhe e vazhdojnë që atë ide për para. Për shambull, klubi librit është një ndër ma të qëndrushmet edhe ma të mirat edhe ma të interesumet që... Po lezojnë drita, po? Po, ta potencojnë se po ankohën dhe në rata ma të vjetra që libris po lezojnë të kështot. Tja u dëshmojmë, a? Këtë e kena pas në, se ideja të rëmukisit është shumë ideale dhe është një sen shumë i mirë që jo të ndodhë, po për shumë vështërsi që i kena normal që e ka bua ato pak më dollë skeptik të publiku ose të njerëzit tjerë kërë e kena prezentu. Edhe kur kanë, one për shambull nuk e kom prit kërë ka fillu të rëmukisit që one ka me njohë që ka shumë talenta në Kosovë. S'kom dëshu që ka, po me dërëtis kërë aton që ke vullnet, që ka që mirë, është më shëvë të rrisë që ta është edhe s'ka po asë ku mu shprej. Nina te për mirë që ta është është bo dhe ata pedin ku është edhe për që atë cajnë mënët me folë Aida mas mirë të se është në nënstop kontakt me se cilën në divet mas shpesht të kështë që. Edhe po Aida, a jënë kushtet e përshtatshme për kretë këto klube që i përmenin njëmë za pak më herët, klubi librit, klubi poezis, klubi fotografis, të me thonë sa jënë kushtet e përshtatshme për me mujtë me zhvillu aktivitetin mërënda ati objekti që i po funksionë? Faktikisht, Termokisi nuk i ka gjitha kushtet për mjau mundësu kretë klubeve mundësit të tëne. Po, njëmë sa këmë e folë në ndërko për platformën crowdfunding që është të nda ndihmu me ndrejsh hapsirën tonë përshkak se nuk i ka kushte të aman për më zhvillu se cilë i kryo për aktivitetet të tëne, po i zavendësojmë me vendet tjera. Do me thonë nuk mesin pa i organizu aktivitetet klubet, gjithmonë jënë në të bë aktivitetet. Okej, përveç librit që e përmenën, tjetëri nga klubet, cili po funksionon? Filmet ka fillu ditët e para se Termokisi u hap me 16 korek vitit kalum. Klubi filmit me njerë ka fillu. Është gjithë të prante, se hapsira nuk ka qasjen rrym në kanalizim ose nuj, kështë që pa marë parasysh në e në konë gjendë i kështë të senim i bo. Për shumë, kër këna po shfaqin e filmave, ka një regjisor, Ilir Hasanaj, dhe ka thonë, okej, a i vetë se ka shfaq filma në Prishtina në Kërspejs, ka thonë, okej, pi bartim në Termokis, dhe tash qyshe bën që atë senë këtë s'kja së rrim. Jena që krejqa ta persona që jena pjesë e komunitetit e kena këpru ka një senë, edhe në fond ju në kompletu gjanat për me mujtë me shfaq një film. Për shambull, dikush e ka pru agregatin, dikush reflektorin, dikush laptopat, edhe më kujtohet të kjera partë që kena shfaq një film, e kena shfaq me një pëlhur, që e kena marrë të shpia me dy qarë shrafa që e kena bo bashkë. Ndjenja edhe qëlimi i kësaj është që na spari ankesën e parë me hjek për listës, që na nuk mojna se skena. Gjithmonë më nësh me gjithë mënyra alternative dhe mënyra kreative për me mujtë me që një ide për para. E na jena darë që ato të paren me dëshmu. Edhe hapsira, nëse është dikush i interesu me shku me pa, kër shkojnë isha hapsira është total e mbulune dhe dritare, dyrt dhe dyshemija me materialet riciklume. Që kjo ka qenë ideja ndo njërit nga... Po, ideja projektit, si fillim ka qenë. Dhe, literally, ashtu dritaret jenë të bune me mjetët bërlogët, që na i kena marë dhe i kena përdojnë
kreativitetin edhe se cila prej tyne është një vepër arte, vetë qaja ndërtes krejt është bo vepër arte. Edhe ideja tjetër ka qenë që se cili përsen me ardhe dhe me qita të goshtë në vetë, me qitë blokën e vetë edhe me ditë që pita kënë. Nuk është një sen që është bo gati edhe t'i veçki me marë, vëden dështë që atë sen me luftu me bo edhe mandejt që me mujtë me majtë. Edhe që ashtu mandejt funksiona një njëta filozofie edhe në klube edhe në aktivitet e tjera, që ti mas pari dështë me menu qa mundësh me jepër i vetës se sa qa me lypë. Kështë që klubet, që shtoj filmit, ka shku te për mirë edhe vazhden me shku te për mirë, që ta shenë ato e majtë në White Tree, maret ka qenë nem, që ta shenë në White Tree e në aty majtë, se dojna me fillu së shpejti me punimet në apsirë. Ideja e klubit filmit është që e shfas një film, një aktori, zdo me thonë veqë regjistori, pa marë parasysh një pjestar prej filmit me qenë Kosovarë ose Shqiptar, është pas një të shkurt prej Kosovës ose Shqipnis, ma ndej një internacional i cilë e ka një tematik ose një pik ku preket njëra me tjetërën. Dhe ka interesem shumë edhe, jena konë ti për të gëzumë kër kena një prej studentave të fakultetit të arteve kër ka nërë që për ata është sajni maj mirë që pëndohet se ata nuk e kam pas mundësi kërë mi shfaq filmë. Përveç në e festivali, e cële e ka një farë karakteri, e caktume dhe ti dosh mjë përmbush, të nasë ki nevoj. Edhe në tregoni pak për onën financiare, kush ju kam bështetë në Kosovë, cilat nga komunitete ju kam bështetë, në që ose veqe keni plasu idejnë për me kërku pak fonde apo për kraje? Nëse foli kështë, mas pari për kraje, kësha foli për kraje morale, për kraje për me mujtë me egzistu, muna me thonë që Termokisi është një vendi respektum, është një emëri respektum, qaja mandej i ka pru krej tjera të mira. Dhe me thonë këna pas për kraje gjonë dhe vlinë të me falenderu gjithë kënë që ka përkrojnë që t'i di. Po, mandej këna pas fundet voglja, po përshamë halon nuk jena mushtë të rinë qatë kapacitet që mujna na me investu mjaftu shumë në hapsirë. Kështu që edhe se këna pas edhe qëllim, si na fokusu qatë qëte pari asa me mujtë me mujtë veç me ndrejtë hapsiren. Për momentin kështu adosh me full që tha Ida për platformen crowdfunding Kosova Ideas. Kosova Ideas është platforma e parë online për rritje fondër që ndodhë në Kosovë. Është të fokusume që aktivitetet ose iniciativat kulturore mi mbështetë. Zakonisht platformat crowdfunding fokusohet edhe në start-ups ose ideja biznisore të vogla. Kosova Ideas ka vendos më fokusu veç në ide kulturore ose ndim për komunitet. Është hira parë që delë në Kosovë, jënë 6 projekte që marim pjesë edhe një prej ty në vështë Termokise. Edhe ato projekte tjera jënë shumë të mira. Kosova Ideas ka njës me iniciativë prej një filantropi zviceranë, George Fankhauser, i cële ka 5 vite që kontribuan Kosovë për mes fundacionit Tina Pirello ose organizatës ju qeveritare Gjakova Basel. Me është bashkë themelus, po ashtu vlaznim Gjiha nga Unë du Kosovën edhe bëne vetë, po ashtu bashkëarisht me mentor Saitim prej Adoptive IT. Qëllimi ju unë është që brenda periudës 4-5 ditore, sa është vëqë kanë shku 15 dit, në kanë metë edhe 30 dit, me arritë shumën prej 20.000 eurove, që me mujtë me investu në dysheme, me bo lidhjet me rrymë, me ujë, me... Që ju duni me bo vetë, stafi, a? Me ndimë? Po, normala është një sen që është të shkën ma profesional, në të i kalen kapacitetin tonë, po gjithësëse të nasë cëllë i proces do të me pas dikën prej komunitetit të nënkuadru. Për shumë nësë Aida ku me pas qef me këshyrë qësh buën lidhja e rrymës, Aida ku me qene pranësh me qatë edhe me mësu. Kështu që aja, se na e vlerësona te për mësimin një formal, edhe besojna une me profesion jam inxinjere, kështu që mirëna me kulturë ose artë ose gjendjet shëqnore. Dhe gjithmon e vlerësaj ato anën që ma ka jep shkinë, sa për me mujtë me kuptu shëqninë dhe krejtë këto. Kështu që se cilë prej neve që jena pjesë që asaj e vlerësona që të anën e mësimit jo formal.
edhe kisha thonë në shta publikut se sidomos e di që Nisë Nishe shikohet shumë prej diasporës, që mi vizitu Kosova Ideas ose Ideas.com edhe mi këqyr projektet që janë aty, e një prej tyne vështë Termokisi, është e tregune për mes një video, për mes fotografive, shkrimit në 4 gjuhë ndryshme, gjermanisht, shqip, frangjesht, anglisht, edhe mujnë me këqyr krejt personat që janë pjesë të Termokisit, edhe mujnë me këqyr edhe personat tjerë që kanë donu, bile dje, ke një lajmë mirë me pa një qik, shqiptare, e kishë dënu një shumë prej 400 eurove, edhe po është te për në djenje mirë me kuptu që te po ki njërës që po të përkrahen, pa marë parasysh ideja. Me që arritëm në një varë forme, ta rrëmbullaksonim krejt i den, krejt që limin aktivitetet që mba në kuadrë të Termokisit, ata të cilët për ju përkrahen dhe që farë synoni tutje, po e përfundoj me aji dhe me nga tregu që ka me pas këtë dilën Termokisit. Që dilen, Termokisi zakonisht, njerëzit që duen marrin loja me veti ose instrumente ndryshme edhe bujmë aktivitete, për ndryshe shumë shpejt kanë më organizuar këshopat dileve qysh me marru mobilje. Pra, qysh e cikin dhe njomza, na e dojmë si me një formal edhe prej gjithdo eventi më nëmë mësu diqka. Ok. Unë falenderoj shumë që keni ardhur sot të na në studio. Faleminderit. Faleminderit për projekte konkrete, cilat besoj që do të jenë një afat të shkurtër apo jo. Kemi më pas diçka mundësi më pas shpejt. Prej qershorit fillojnë konstant dhe më sana shumë të mira. Kemi me qenë kontakt besoj edhe me i përcjellën e gafër që si realizohen ato. Suksese juve. Faleminderit shumë.